Tashi, unë pak dyshoj në këto takimet që i bojmë me qytetarë, këto janë të mira nështë për publik, ose për një pjesë të masës, po këto më përngjajnë me ato fushatat e LDK-s në vitit 2000, në fakt vitit kalum në shkurt, para shkurtit, para zgjedhjeve, që ishin me shumë leda, me shumë glamur, dhe doshin përshtypjen që fituesi po dihet kush është. Në fakt që dolën që janë fake, janë të mashtruse. Jo, sot nuk ka leda dhe glamur, ka takim direkt me qytetarët, derën, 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 shtëpi më shtëpi, nuk ka. Po pikërisht tash po bëjmë po tërheqin një lloj paraleleje e cila nuk është vendimtare që me thona po kjo po flet me qytetar, kjo mund eventualisht të ketë një impakt madh. Jo, impakti këtu ka me kon a gaboj Vjosa që e lëshoj kursin që e pat me Albinin, apo Albini gaboj që e lëshoj Vjosën mi u kthy në kursin e gabum, që tu krejt që kjo është lamshi që qytetarët kanë me.